Kryeministri Edi Rama promovoi për publikun rumun librin me titull Kurban. Në ceremoni mori pjesë edhe Kryeministri I Rumanis Viktor Ponta si dhe përfaqësues të lartë të fushës letrare. Ndërkohë Akademia e Arteve në Bukuresht nderoi shefin e qeverisë shqiptare me titullin Doktor Honoris Causa, ngjarje të cilën ai e cilsoi si të veçantë. As a prime minister, you travel a lot. I visit many European countries. Si kryeminist, udhëtoj shumë, kam vizituar shumë vende europiane, dhe ndonjëherë është shumë e çuditshme të vizitosh fuqitë më dha europiane, si Francën dhe Anglinë, dhe të dëgjosh kaq shumë ankesa për Europën, deri aty sa njerëzit duan ta braktisin Bashkimin Evropian. Ndonjëherë më kujtojnë se është më lehtë të shohësh se çfarë ndodh brenda një vendi, nëse vin brapa dhe mundosh të shikosh nga jashtë. Prej dy ditësh kryeministri Edi Rama ndodhet në Rumani ku ka firmosur një marrëveshje bashkëpunimi mes dy vendeve lidhur me njëjen e pensioneve.